Qa pretendodhi të njëjtën? Protest, në parlament diskutohet imuniteti zotit Berisha, protesta është njoftuar në orën 9, seanca nisë në orën 10, do ketë sërish të ato tymueset edhe këto shfaqje që kemi parë brenda parlamentit. Shiko, Rama përballoi me Llamarina protesta dhe më të fuqishme, që ne sapo e thamë tani, kur opozita ishte solide, Rama përballoi ato protesta. Këtë nuk e ka për gjë fare, sidomos tani që është dhe non grata. Pra, Rama është në komoditet politik, Berisha është në hallë. Berisha thjesht po bën si një grindadhet politik tani për të krijuar atë që ai mendon se me trazira, me këto trazira do shmangë ose do ndaloj proceset, po janë procese të pandalshëm. Procesi ligjor ndaj tij është i pandalshëm. Unë uroj që ai dali i pafajshëm dhe nuk ja uroj që të shkojë në burg jo, po tani nëse ka bërë edhe i dalin hesabet gabim, do shkojë atje ku ka vendin për atë që ka bërë. Nëse si ka bërë, shkojnë shpit vetë, të pensionohet politikisht, të jetoj qetë e pajshëm këtë pjesë tjetës vetë që i kam betur. Denis, vazhdimisht, i digjojmë eksponent këti grupimi Bardhi Berisha që i bëjnë tjere faktorit ndërkomtar, të reagoj, të detyroj Ramën, të pranoj komisionet, të bëjtë, ata duken si të heshtur, janë të heshtur sepse... Me një fjali bashkëpunoni... Janë të heshtur, e para... Kjo është gjuha e tyre që flasin, gjuha korteziale me këtë thirrjen nevojitet bashkëpunim, nevojitet në institucione dhe tjere tjere. Kjo është një gjuhë e drujnë, po që është dhe formale. Qështja është që ata tani e kanë kuptuar që të mbështesësh Berishën është si të zhbësh veten e vetë, pra të zhbëni veten e vetë. Të mbështesësh Ramën është një gabim i vazhdueshëm sepse skandalet janë të pafundme. Korrupsioni është në nivele siç e kemi parë dhe kemi përfolur gjithë. Ndoshta është atyre pas zgjedhjeve të 2021 që Shqipëria ka nevojë, gati më duket sikur Shqipëria ka nevojë për një burg shumë të madh sepse nuk dalin as qelit për aq shumë njerëz sa që mund të implikohen në këto histori të korrupsionit ose abuzimit me pushtetin. Kështu që edhe ata janë vënë në një pozitë ku rrin te pjesa gri e ndërmjetme ku bëjnë këto deklaratën e drujtë që duhet merrni vesh, duhen institucionet etj., por nuk mbështesin dot asnjë krah. Dhe mirë është mos mbështesin sepse shqiptarët duhet ta gjejnë vetë krahun që duhet mbështesin në mënyrë natyrshme, në mënyrë organike dhe natyrale. Sepse tani është momenti, jemi në një moment ku ka arritur pikun e saj maksimal dekadenca politike.